Është e pa kuptim, do anë edhe që nuk kam shpjegim, unë utoj me për Evropë, para që me anë fanë që kam qenë në Gjermani, në Austri, në vene tjera, edhe s'ka pas në një problem, jam habit me këtë qasje të autoriteteve franqishë. Çdo më thënë jeni habit me këtë qasje, ishe një qasje ligjore apo e kalon të kufit ligjore? Unë mendoj që është një gabim të diçka përndohë që diqem pse, sepse akta kuza për mu nga autoritetet e Beogradit është një pjubi e kate, unë kam zhvillu procese ligjore e tribunalit në dërkëmtar nga 2005 dhe në 2012, dhe në vitin 2019, kushto që ka pas informata, që fa të natyre ka mund të një plasu në tribunal, dhe ka qenë një obligumë gjëven i Shqivosavisë me pashponu. Pra, pa ka shumë mos i që ditë që më të vetërimi tashë. Pra që do thotë, gjdo gjithë që Serbia ka pas kundra jushe ka dërguar tribunalin e Hagës ku ju jeni gjukuar? Si ta këto prova, që fa të natyre që ofshin, një vetën Serbisë, po nga kushto tjetë të vledhëra, janë trajtu në tribunalin e Hagës edhe rezultati i shqytimit e gjitha tyre provave në 29 nëntor 2012 është fali pa fajsin. Pra është e pa kuptim të kjo. Zotja Radinaj, Beogradi, kuriri Beogradit ka deklaruar që në dosja serbe përmban fakte të reja që nuk janë gjykuar në Hagë. Keni ndjeni përse bëhet fjalë për çfarë dosje, të paktën asistentët tuaj legal? Jemi plotësisht ndjeni, ata nuk janë përgjegjshëm për deklaratat e tyre. Ata në të vërtetë nuk kanë qenë asgjë të re, është vetëm një material i vjetër, i 2004, i hedhur poshtë nga gjykata, që nuk e ka vlerën e materialit të më ushqitu nga asnjë gjykatë kredibile. A pra janë të njëjtat materiale që janë rikthyer, janë riquar në Francë? Pra nuk ka materiale të reja. Në fakt, zotja Radina, ju jeni politikan... Po? Mendoj se politika në Beograd është tang i vetvetes. Ata e kanë famshëm para opinionit vetë me thonë që hekin dorë nga ndjekja Haradinet dhe vazhdojnë me një sistematike vetëm me reaktivizu të aqullë mashtu kërkesën e tyre nda Interpolit. Lirimi me kusht për ju, zotja Radinaj, parashikon që nuk duhet largojni nga Franca apo mund të lëvizni? Ja, nuk kam dhe largohen nga Franca, është me garancionet tonëna edhe nga konzulata jonë, po edhe nga unë vetë. Kur me ndoni që mund tjetë gjukimi me themel i qështjes? Do të ndoni një shansë e shqytimit të kërkeshës, njëve s'kem paracit fakte tona për anulimin e kësaj kërkeshës qatë, një pa tonë nuk jenë shqytu qatë me qenë që shkarë kërkesha nga Beogradi ende, arshqytimi Beogradi dhe shqyta ende se kanë përty në rëngjisht, mund ndohë që atjave që vjenë me ndohë seansa e tjë. Shtypi raportoj që Beogradi e ka quar në Francë, pra ju po thoni që nuk është quar as kërkesa e Beogradit? Nuk, jo, zyrtarisht në gjykat nuk kam vrije kërkesa e Beogradit. Zotja Radinaj, edhe ju keni qenë votues i gjykatës speciale, pra i ligjit për gjykatës speciale, e cila në i farë mënyre shmang juridikcionin bëj krimet e luftës të gjykatave kosovare dhe atyre serbe dhe i qonë një autoritet më të lartë dhe mas njanës. Fakti që ju sërish kërkojnë nga Beogradi, është një shkelje e gjithë këtyre po e quaj e kësaj marveshje të arritur midis palve? Serbia ka vepru njajtë me Kroacinë, dhe të deri sa Kroacia ka zbatu një reciprocitet, ka herë për një ditë 5.000 qletë kërkime për zyrtarët Beogradi, pra ka herë një tërpol 5.000 qletë kërkime. Kosova për mungon në reciprocitet, Serbia nuk mërvesh në gjurë tjetër, ka ata abuzojnë me faktin që jenë antarë të Interpolit, e Kosova nuk është, edhe rezultatin kësar janë këto pasoja. Kosova duke me fillu një reciprocitet ma serios me Serbinë. Zotja Radinaj, ka pasur pak naqësi nga ana juaj, bashkëshortja juaj kështë postuar sot për qëndrimin e kryeministrit Mustafa dhe presidentit Thaçi. A jeni ju i lënduar me ta, apo mendoni që ata nuk kanë bërë sa ç'duhet në këtë drejtim? E para... Ajo që më ka bo më unijë shumë mire, shumë kënarës të radimi i shqitarëve këdo. Dhe një sot në salë gjyqit ka qenë këtë sala shqitarë, kërë kanë rinë salë janë gritë si ku tisë një njësi u shtarave, në komandë, janë gritë në komë, i ka manit qitë prezentë. Shqitarët këdo kanë qenë aktivë, edhe në Kosovë, edhe në Shqane, këtu kanë pas kujdesin edhe të konsulit tonë e Donçana, po dhe ta më se dohe që në ndashit, nuk e di sa ka bo Prishtina zyrtare, po me ndoj që Prishtina zyrtare është të dobë në raport me reciprocitetin dhe i Serbisë. Pra jo në raport me mu, që në fund punit që nuk po bëhet për Amusaradine, po po bëhet për Kosovën, për parimet e Kosovës, për faktin që Kosova është shtetë dhe Serbia s'ka juridikcion më në Kosovën.
Zotja Radina, ju jeni pjesë e Prishtinës zyrtare në një farë mënyrë, jeni kryetar partije. Çfarë nuk ka bërë Prishtina, ose çfarë ka bërë gabim Prishtina zyrtare? E Prishtina e ka ullë gardën shumë, e ka ullë atë shumë, sa që tani gati se në marrëdhënjet në Ballkan nuk po ekziston Prishtina më. Po pyetën gjithë tjetë poshtë Prishtinës, nuk është mirë kështu. Pra ju mendoni që Prishtina është e pa aftë për të reaguar, apo e pa fuqishme për të reaguar? Mendoj që parametrat e Prishtinës kanë ra shumë. Pra bëhet fjalë për një qeveri me parametra shumë dobë me pafuqi veprimi, edhe askush e merr që gjithë. Si janë raportet tuaja me presidentin Thaçi? A keni folur këto ditë? Jo, nuk kam fol personalisht me te, për çka se unë s'kam pas mund që të qasme shumë të tjerë, por jo, mbas... personi të pasishon mardhani personale. Që situata që kur kalujt komtare, jo përmendet komtare, unë kam qenë me ju, i kemi të zonë, fitores, atër me Romanin, edhe që situat nuk ka të bëj me Ramusin, ose një parti, ose një të në mbrenshme politike. Tu je në garë, në një vend të si që kontestan, e ti duhe shfëgjë shdo situat kërë presedane, me i din të gjithë se ti eksistan, se eksistan shteti Kosovës, qeveria Kosovës, e drejta e Kosovës. Po shteti shqiptar, zotja Radinej, si ka reaguar, dhe a është në përqëmërit tuaja? E institucioneve të Shqipërisë, nga qita nivellet, edhe i falenderoj shumë që kriter politik, e institucional, që nga kriministri, nga kryetari parlamentit, kryetari të partive, zotja Berisha, sot jam dëgju me zotin Meta në telefone, kam falenderu personalisht. Zotja Radinaj, ju that që dosja që po pritet vi nga Serbia nuk ka asnjë material të ri si pas asaj që avokatët tuaj kanë konsultuar. Por në qofë se gjykata franceze, gjithsesi është një gjykim, merë vendimin për t'ju ekstraduar në Beograd, çfarë reagimi do kishte? E para, tani unë jam shqiptar, jam trashëgimtari i asaj që shqiptar kënohen me te, pasar të pilirve, jam një autokton në tojë tona, dhe jam i Kosovës. Pasun të Serbia s'ka juridikcion mbi mu, s'do të ketë kur, s'do të ketë kur juridikcion mbi shqiptarë. Por kjo është një vendim, qofse gjykata franceze e merr vendimin si u mbetet shumë ju për të reaguar. Cili duhet ishte reagimi i Kosovës? Ajo që ju thash ju është se jam shqiptar, edhe rri vetëm drejtën time, është një jurisdiksion e Serbisë mbi mua edhe mbi shqiptarë. Zotja Radina, ja duhet që edhe Kosova të nxjerrë mandate kërkimi për persona me pushtet në Serbi, qoftë edhe për propagandën pro luftës si kanë bërë një pjesë e tyre? Duke përfshirë dhe kryeministrin Vučić. Dhe zoti Vučić ka qenë shoqëtor, ja ka mbajtë ombrellën, ne themi në Kosovë çarën, zoti Qeshen. Zoti Qeshen nuk një e atërë si ndonjë demokrat, po ashtu dhe zoti Nikolić, ishte një shërbishi i zoti Qeshen, ndërsa i vice Dačić ishte shërbishi i zoti Milošević. Shërbishit si dënon dot, po... Ose i kanë përka diktator dhe tyre. Kosova ka bazë, me një takt akuza, për shumë zyrtarë, për shumë njerëz që kanë kryer krime në Kosovë, duhet ta bëj këtë, jo për shkak të reciprocitetit të shtatit, po për shkak të drejtës ndaj viktimave, duhet ta bëj këtë. Zotja Radinaj, ka një listë me shqiptarë të cilët kërkohen nga Serbia për krime lufte. Pse pikërisht ju ndaluan? Në këtë listë, në mos gaboj, është dhe presidenti Thaçi, po? I kam prish planet e Serbisë në kaluar, Serbia ka pas dëshirë me ndarë Kosovën edhe në Dugaçin. Serbia ka pas dëshirë me bërë një Republikë Serbshtë në Kosovë, dhe e blitën, ka dëshirë me ndarë dhe veriu. I kam prishë, të plane do t'i prishim dhe vullnetin matë madhe dhe në tarmen. Ju nuk njeni juridikcionin e Serbisë mbi Kosovën, por nëse gjykata speciale do t'ju thrasë sërisht për gjykuar për akte tue gjatë luftës, do ishit i gatshëm t'i përgjigjeshit? Unë kam deru ligjin e Kosovës, kam deru ligjin në tërkëltar, dhe të nderoj drejtjen e shqiptarë për kur Serbinë. Atëre, zotja Radinaj, mua nuk e di nëse keni një mesazh tjetër për dëgjuesit që janë online. Unë do t'ju kërkoja, nëse është e mundur të kërkoni me avokatët tuaj, nëse është e mundur që unë të vi për t'ju intervistuar në fillim të javës.